Profesori i Fakultetit Filozofik Viktor Lilčić është drejtori i ri i Drejtorisë për Mbrojtjen e Trashëgimisë Kulturore. Lilčić do të drejtojë këtë institucion pasi policia arrestoi ish-drejtorin Pasko Kuzman për keqpërdorimin e pozitës zyrtare. Emërimi i profesorit është bërë në seancën e djeshme të qeverisë, ku është marrë njëherësh edhe vendimi për ndërprerjen e mandatit të ish-drejtorit Kuzman. Lilčić thuhet të jetë paraqitur që një thirrje e parë publike për shprehjen e interesit për angazhim në funksione drejtuese, ku ishte përfshirë edhe funksioni i drejtorit në këtë institucion me rëndësi. Sipas burimeve qeveritare, profesori që ligjeron në katedrën e arkeologjisë ka lënë përshtypje të mirë në intervistat e realizuar në fazën e parë dhe të dytë të konkursit.